Turisti italian Habitet, si jetoni me këto çmime kaq të larta? Turistët italian gjithmonë më shumë po tregojnë bukuritë e vendit ton, por nga ana tjetër nuk kanë kursyer dhe kritikat për shërbimet apo çmimet, duke nxjerrë në pa abuzimet që bëhen. Një turist italian ka treguar në një faqe për shqiptarët për shtypjet e tij nga vendi ynë. Ai tregon se ka qëndruar pak në Tiranë dhe Sarandë. Italiani thot se Shqipëria ka plazhe të mrekullueshme, por ajo që çalon në turizëm dhe ekonomi është abuzimi me çmimet. Sipas tij, çmimet e ushqimeve bazë në Shqipëri janë shumë herë më të larta se në Itali. Dhe në këtë pikë ai habitet se si jetojnë shqiptarët kur dihet që të ardhurat e një shqiptari janë shumë më të ulta.